Është premtuar disa herë për një zgjidhje të problemit të shkarkimit të ujërave të zeza të qytetit, por deri tani situata vjen mbetet e njëjtë. Prej kohësh, ujërat e zeza të qytetit të Shkodrës përfundojnë në lumin Buna, një fenomen i shëmtuar që akoma nuk po i gjet një zgjidhje, ndërsa është folur shumë herë për zbatimin e një projekti që do ndalonte këtë katastrofë. Gjendja në Bunë është përketësuar. Shkarkimet e kolektorit kryesor të ujërave të zeza të qytetit janë docsi më i madh në këtë pjesë të lumit, por nuk mungojnë mbetërinat që vijnë nga liçeni i Shkodrës. Qytetarët thonë se kjo zonë është ndër më të bukurat në qytet, ndaj duhet një ndërhyrje nga institucionet. Jerë zakonisht është kjo është ka shumë vite që është ashtu, kërkush pa marrë mosh për atë punë. Është shumë keq, shumë keq. Ne allë kur hyjmë në shkollë se do. Gjithmonë atë janë derdhë. Jo këto ndri. Ku janë të derdhë? Në zogë në shërok të kon. Po normal mos e kumë më loj herë më dorë. Pirona ka knet e ka balisen. Shkodra ka Lisen e ka bo knet. Vedëm për pofësive e menajimit kësi bën. Ata vedëm për mirë janë. Dhe pasënojnë edhe i napin parfum ambientit. Vedëm kultur diftojnë. Që më thonë më atë për? Përveç e rësërën dhe rreziku që sjellin pa pastërtit për gjatë bregut, ujërat e zeza që derdhen në lumin Buna dhe ku është përndarë edhe në ujërat e liçenit, janë duke ndotur ndjeshëm këtë liçen. Kjo ndotje po ndikon edhe në largimin apo dëmtimin e resurseve peshkore.